Roli I shëtërim duhet të kenë në vendimarrje dhe politika rinore në Shqipëri dhe Europë ishin teme një diskutimi të hapur mes një grupi të rinjsh dhe deputetit të Bundestagut Gjerman, Adis Ahmetoviç. Ky aktivitet u organizua nga Kongresi Rinor Kombëtar në bashkëpunim me Fondacionin Fridrie Ebert Stiftung dhe Bashkinë e Tiranës. Asnjëherë mos ndaloni të bëni atë që dëshironi dhe të këmëngulni për ëndrat tuaja, sa do të vështira apo të pamundura, që tua bëjnë ato. Të rinjt duhet jenë pjesë e tavolinës në politikë bërje, zëri tyre duhet të dëgjohet dhe këtë mund të bëni vetëm ju. Diskutimi me një prej deputetëve më të rinë në mosh në Parlamentin Gjerman, njëkohësisht raportues për Partinë Socialdemokrate Gjermane për Evropën Juglindore, erdhi në kuadër të Tirana Kryeqyteti Evropian I Rinis 2022. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.